τύφλο πραν μέγα. Δες του πατάσια. Φλόκο τον ιαστόκ. Ισπρντάν σισκού. Βασέ, δίες μύρ κουρ του κάμνον φάγε. Βασέ τα σωρί το τα πέσνε γιόν. Βασέ δε κουρ φλά. Σδουράν το τ' περμόρ. Edhe aty në flokë e lëpufjen tënde. Base, do të kthesh edhe ëndrën në grua. Të më përshpërit. Hej, ty të kam në mendje. Base, do të shohësh edhe kur të mbyll syt. Edhe flokët gjithsy bën me djallëzi. Base, do të thuash, me ta do të mbytë. Nëse dhe në gjumë me ndonë të rasti. Base dhe më tepër, kur flëti më do, muat pa gjumin, që flasë kotë së koti. Kur të zjojë shnecër, mos më trishto. Nëse mes flokve do të gjeshë,